Të nderuar teleshikues, përshëndetje. Unë jam Roland Qafoku dhe ky është emisioni Dekalog. Ndoca rrugë në malësi, përuruar me bori, dy javë para miqtë e mi, na u shëmbën për çudi. Rruga Egnatia e ndërtuar, mbi 20 shekuj të shkuar, edhe sot na bën krenar, kësaj rruge o shqiptar, hajt i qoftë rruga e mbarë. Shini bre eskavatorin, kovën shtrin e rrjep zhavorin, përlan rërë gërlep gur, lumin lë kockë lëkurë. Shkundet ura më në fund, thyen këmbë krah hundë. Eskavatoristi lugati, po kjo ura ç'dreqin shpati? Unë e nisa këtë emision sot ndryshe nga herët e tjera. Këto janë dy fabula të shkruara dhe të publikuara këto ditë nga ai që quhet Ezopi shqiptar, fabulisti i njohur Ferit Lamaj, i cili çdo fenomen, çdo ngjarje që ndodh në Shqipëri, ai e kthen në fabul dhe unë përfitova nga rasti që sot të lexoj dy fabulat e tij. Pse? Sepse kjo është situata aktuale sot me rrjetin rrugor. Kemi disa segmente që kanë pësuar dëmtime të mëdha, po më e rënda është ajo e rrugës pranë Librazhdit, pranë rrugës nacionale, e cila ka përreth për gati një kilometër e pak, ja siç janë dhe pamjet në ekran, dëmtimi i rrugës, shkarja e dheut aty ka sjellë bllokimin e qarkullimit dhe për herë të parë nuk ka ndodhur ndonjëherë në Shqipëri që të krijohen vargje kilometrike aq të mëdha sa të bllokohet i gjithë qarkullimi me me jugun. Por gati siç e kemi ne si sport popullor, çdo njeri jep mendimin e vet. Ë është i gabuar apo jo, punime të rregullta të sakta apo jo. Dikush duhet të flasë dhe që të flasë dhe që ne të kuptojmë të gjithë, duhet një njeri kompetent. Unë kam zgjedhur sot një njeri kompetent të flasë për këtë situatë, jo vetëm të rrugës pranë Librazhdit, por edhe për rrjetin rrugor në Shqipëri. Inxhinieri Xhevahir Njeçari, një inxhinier i njohur, autor i shumë projekteve në gati 4 dekada si si inxhinier, por edhe një nga ata që ka guximin të dalë publikisht edhe të thotë mendimet e veta. Ë Zoti Njeçari, faleminderit që pranuat ftesën të jeni në emisionin Dekalog. Faleminderit për ju. E kishit menduar ndonjëherë që fabulisti Ferit Lamaj të bënte fabul dhe për ato që ju inxhinierët i projektoni prapë rrugët? Po, arti është pjesë e jetës, ashtu siç është muzika dhe interpretimi me, me fabul të këtyre fenomeneve, më duket shumë e drejtë. Të pëlqeu fabula? Po shumë, unë jam i apasionuar pas letërsisë. Letërsia përpunon njeriun, e pastron. Gazetari po s'pati letërsinë me vete dhe artin. Kësaj rruge o shqiptar, pra Egnatias, ë? Hajt i qoftë rruga e mbarë, që sa e bukur. Rrugës Egnatia i qoftë rruga e mbarë. Dhe e fundit, eskavatorist Lugati, po kjo ura ç'dreqin pati. Pati, po. Dhe sa e bukur, shumë e bukur. Ë, inxhinier, ça po ndodh me rrugët në Shqipëri? Atëherë, meqë po më flet për rrugën Egnatia, vetëm një pasazh. Po? Duke qenë se unë në një periudhë e kam shkelur këtë në zonën e Librazhdit, po? Para se të linde, unë kam një vajzë një djalë, para se të lindte fëmija i parë, ne vendosëm që e fëmija që do lindi, po të lindi djalë e ka Egnat, po të lindi vajzë e ka Egnatia. Ça thua? Po sepse unë e kam shkel këtë rrugë. Dhe, dhe si ja vendos emrat? Po, patjetër. Si e ka emrin? Djali e ka Egnat. Egnat? Po. Ua! Po faktikisht kjo rrugë që flisni ju. Do djali, djali juaj e ka emrin Egnat. Po, djali quhet Egnat Njeçari. Pikërisht për rrugën, rrugën. Po, po, më fal çik. Ju djali është bërë inxhinier si ju? Jo. Çfarë profesioni ka djali? Jo, ai ka mbaruar për juridik. Juridik. Ka mbaruar juridik, po. Mos më thuaj që është me me SPAK-un me këto. Jo, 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 ai jeton këtu në jeton në Londër, jo. A në Londër? Po. Që nga me SPAK-un e Londrës, domethënë. Jo, nuk më fare. po du të them që duke qenë se e kam shkelur këtë komplet. Dhe më ka pëlqyer shumë si trase sepse është komplet e gjerë, me vepra të artit. Po ajo nuk shkon në luginë poshtë në lumë, po shkon në lartësitë e, si them unë, në kuotën mbi 6-70 metra ose 100 metra mbi Librazhd. Po, po në zonat e gjyra është e dukshme dhe më ka pëlqyer shumë, kisha lexuar dhe historikun. Sepse dhe korridori 8, Po? Që për cilën është ka bërë një libër, është një vazhdim pikërisht i, I vije Sapja romane që kalonte në luginën e Shkumbinit pastaj në Shqipëri dhe në Ballkan. Tani lajmi më i rëndësishëm sot inxhinier ka qenë vendimi i bllokimit të qar... nga bllokimi i qarkullimit në zonën e njohur Arrat e Gurrës, pra autoriteti rrugor shqiptar mori vendimin si zgjidhje provizore për të lidhur rilidhur juglindjen me pjesën tjetër të Shqipërisë, ndërtimin e një rruge provizore 1.3 kilometra buzë Shkumbinit. Po. Ju e quani të drejtë këtë? Tani, më lejo të them që unë edhe sot ka dalë një shkrim dhe më duket dhe emri ke Panorama, se po. kemi dhe një emision atje ke 24 me gazetaren Bruko. Atëre, në rrugën ekzistuese, rreth 1.6 km nga rruga që zbret në nga Dragostunja, ka një zonë rrëshqitëse të njohur e cila shef nga verilindja. Po. Faktikisht, me rënien e reshjeve, me reshjet që u Ju lutem regjia në monitor se e kemi atë zonën, ë këtë pjesën e rrugës që është shembur. Po. Jo, kjo është ura. Po. Po. Me, me ngopjen e reshjeve dhe ngacmimet që bën këto, kjo u aktivizua dhe rrëshqiti. Po. Po këtu ka dy fenomene, se gazetaria... Ja, kjo është, kjo është pjesa. Po, po. Opozita dhe një kërkon kush është fajtori. Se këtu u luan. Le, ta lëmë opozitën, po. s'kemi punë fare as me opozitën, as me... Atëre. Po, do thënë, kompetenca është e juaj, inxhinier. Atëre, në qoftë se. Po. Projekti që këta zbatojnë për ndërtim, po. do të kishe për këtë zonë një specifikë teknike, ku të shënohej që në qoftë se ndërhyhet, skrapati do të ketë këtë pjerrësi, do të vihet kjo distancë, do të garantohet ura, atëherë nuk ndodhnin këto. Pra, këtu fillon që në fazën e projektit, do thënë, për zona të caktuara, rrëshqitëse, a ka detaje se si mund ndërhyhet për zgjerim ose për shtim ngarkesash? Të lutem, po ndërpres këtu, të kërkoj po. shumë ndjesë. E para, ka bërë mirë autoriteti i rrugëve që vendosi lidhjen me një rrugë provizore? Po. Atëherë janë dy probleme me që ju ishin. E para një do të bërë zgjidhja provizore që të kalojë trafiku. Siç e morën vendimin? Kurse ndërtimi i rrugës bypassit ose rrugës plotësisht, po. do një një muaj që të bëhet projekti, po. njëkohësisht ai do kalojë, o në, po flasim me rrjedhën e, ose, e Shkumbinit, o do kalojë në krahun e majtë, o do kalojë gjurmë ekzistuese, o do kalojë në zonën e Dragostunës. Okej, okay, tani, tani vim këtu, inxhinier, ja kjo është pamja. Tani, t'jua shpjegojmë atyre që na ndjekin. Çfarë ka ndodhur? Pse ndodhi kjo rrëshqitje komplet? Atëre, kjo është një zonë rrëshqitëse. Nuk është e sotshme. Pra, zona... Po pse nuk rrëshqiste më para ajo? Ajo kishte zënë, ajo kishte zënë një pozicion caktuar për të ngarkesë. Në rregull? Po. Në për të ngarkesë qarkullimi. Po. Në moment që u ngacmua, u shtua dhe përqindja e lagështirës, ajo rrëshqiti. Po mirë, aty kishte urë. Po. Tani ka dhe një. Përfaqësuesi i shtetit shqiptar tha një të vërtetë. Ne menjëherë tha bëmë tre shpime gjeologjike. Rregull? Dhe shpimet gjeologjike përcaktuan që plani rrëshqitës po. është 7 metër thellë. Që do të thotë? Që do të thotë që kjo pako dheu, po. ose kjo shtresë. Kjo masë dheu. Kjo masë dheu, në qoftë se nuk ka pjerrësinë e caktuar po. dhe nuk mbështetet me mure mbajtëse të caktuara, kjo do rrëshqasi. Po pse e bën kështu atë? Një minutë ta mbaroj të lutem. Atëherë ç'ndodh, kurse për urën, ura. Ura ka dy goditje, një mund ta ketë nga nga masa e dheut, po? Tjetra, ajo është gërryer nga lumi dhe nuk është mirëmbajtur. Ajo nuk ka nuk është rrëzuar sot, nuk e ka dhënë shenjat sot. Pra, ura nuk e ka dhënë shenjat sot. Domethënë janë dy. Po. Domethënë nga lart dhe nga poshtë. Patjetër, për urën. Për urën, për urën. Më lejo të them dhe Atje paska dhe një shtëpi. Aty sipër ka disa shtëpi të tjera. Ka shtëpi të tjera. Po. Po edhe ato rrezikon. Po e njëjta gjë ka ndodhur në Itali që thanë ata me ina shemi, ina shemi që tha kryeministri. Po tani është tjetër gjë. Tani tani këtu të bëj një pyetje të drejtpërdrejtë inxhinier, ë i kujt është faji? Atëherë këtu është një është i dyanshëm. Një pjesë e ka natyra, një pjesë e kanë projekti dhe firma ndërtuese. Tani kush e ka fajin i pari tani? Më mbajte se unë po po pyes njeriun kompetent, jo politikan. Atëherë, në qoftë se unë do të isha një gjykatës, më e kërkoni ju, do të pyesja për këtë zonë rrëshqitëse, më jepni projektin e veçantë për këto 1 kilometër o 1.5, se si do të ndërhyhet për të zgjeruar, për të zgjeruar. Dhe të mos ketë pasoja. Patjetër, po ajo është baza. Atëherë projekti Në qoftë se nuk ka projekt. Po. Enkas për këtë dhe për gjithë zonat e rrezikuara, në qoftë se nuk ka projekt, atëherë faji fillon nga projekti. Sepse projektet tona. Ju fitoni tenderin, më parë kaloni në tre faza kontrolli teknik, po. në rregull, pastaj zbatoshin. Po sot? Sot këto ju bëni projektin, e dorëzoni e quni të mitqen kontrollin teknik se e bëni simbas kushteve teknike dhe faktikisht nuk nuk kontrollohen pjesë të tilla. Zona të tilla që krijojnë këto kosto shtesë, kohëhumbje shtesë, nuk nuk kontrollohen. Ndodhin faktikisht. Ë përsëri un kam një pyetje të tillë inxhinier që ë kjo është një nyje lidhëse për jugun e Shqipërisë. Për lindjen. Për lindjen, po edhe për jugun se Patjetër. ato janë kapilar po, pastaj. Po. Tani mua më kanë ardhur disa mesazhe, sa morën vesh që unë do kisha ju në po. emision dhe, dhe më shkruan njëri, sa po. para se të vinit ju. Opsioni që kemi një sabotim për korridorin, për të shkatërruar korridorin e 8, është i mundshëm. A jeni ju dakord? Korridori 8 në Shqipëri, meqë po, atëre, Shqipëria, unë e thash dhe njëherë, ç'është korridori 8? A mund ta shpjegoj, e thash vetëm e kam thënë në Polis, në universitet atë studentëve që jepte leksion, e thash ke kjo Bruko, na po e them dhe këtu, që nuk e di shqiptarët ç'është korridori 8. Korridori 8 është një rrugë tranziti, në rregull? Po. Shtetet shfrytëzojnë pozicionin gjeografik, në rregull? Atëre, ç'është korridori 8? Aftësia portuale bregdetare Vlorë Shëngjin. Nuk e di nëse më ndiq. Po, po, po. Aftësia portuale bregdetare që Vlorë Shëngjin, dhe në aftësia gjeografike, që mallrat e Italisë nga Bologna deri në jug, mallrat e Mesdheut që vijnë nga Gjibraltari nga Amerika, mallrat e jugut të Europës, nga Spanja dhe Francë, Itali, po. të kalojnë nëpërmjet bregdetit Vlorë Shëngjin, po. kursejnë 400 dhe 1200 km për shtetet nga Beogradi në Kiev. Në krahasim me portet greke, pra çfarë malli që vjen nga Gjibraltari, nga kontinenti amerikan, ose edhe nga Anglia, nga, si them, nga në në Kush përfitojnë nga këto? Këtu këto mallra tani që sot janë aktualisht 30 milion ton mall, nuk kalojnë nga portet shqiptare, në Shqipëri nuk ka porte. Ky është sabotimi i madh. Ti mund ta bësh edhe me 6 korsi këtë, nuk ka porte. Ky është krimi më i madh që bëhet. Këto mallra kalojnë në Selanik, tani kanë filluar të kalojnë në Igoumenitsa. Grekët, kultura greke, kultura helene, uh mhm. -huh. menjëherë sa doli korridori 8, bërë një rrugë. Igoumenitsa, Selanik, 324 km me 40 km tunele. Dhe i ka vënë rrugën emrin Egnatia. Egnatia ka vënë? Po. Po ç'punë ka me Egnatin? Ajo se ç'punë ka mund të pyesni ata direkt, po faktikisht i kanë vënë dhe po zgjerohet porti i Igumenicës, i cili, i cili po? është i vetmi që konkurron portet shqiptare. Po mi, si, si tha ai, s'i di qeveria jonë këto? Ë, unë e para njëherë qeveria ka një nivel fare të ulët, po dhe sabotohet me formë nga më të ndryshme. Qeveria sabotohet? Sa, po patjetër, nga specialistët e saj. Do të thënë, ju jeni duke thënë që kryeministrin Edi Rama e keqinformojnë? E keqinformojnë, direkt. Me qëllim? Kam dy raste. Po mund t'i thoni, mund t'i po, bëni publike. E para një është ke ishulli i Sumit, ai mbas 70 vjetësh, mbas konceptit italian, po? vete në Berat për të të Do flasim pak më vonë, në rregull. Po tjetra? E dyta, unë faktikisht para disa kohësh kam bërë luftë madhe për të futur në ndërtimet e infrastrukturës, po? që rrugët të ndërtohen me lekët e biznesit, me biznesit plotësisht, simbas koncesionit tip BOT, që të ndërtohet nga investitorët e huaj. Po? Dhe me luftë fitova koncesionin e rrugës së Baldushkut, mbase e ke dëgjuar. Po? U siguruan financimet, na puthën, na përqafuan, na vlerësuan, vend fillojnë, e bllokuan dhe ndërtuan 6 herë më shtrenjtë me të rrugën Tiranë Elbasan me tunel. Po? Në një kohë që ata afruan lekë për autostradën e Baldushkut dhe për autostradën Durrës Tiranë me 6 korsi, ofruan njëkohësisht dhe lekë Durrës Casa Italia Elbasan 900 milion euro për të bërë lidhjen. Këta, të në qeveritë, si e kaluar dhe kjo, nuk duan të ndërtojnë me lekët e tjerë, këta kërkojnë të ndërtojnë me lekët e shtetit. Me lekët e popullit. Ky është problemi. Po patjetër, se këtu kryhen dhe abuzime të mëdha dhe baza që sjell në pushtet qeveritë monopartiake shqiptare janë infrastruktura. Dogana, port. Ë, inxhinier. Edhe këtu ka pjesë abuzim. Tani kemi një foto tjetër inxhinier që unë do të pyes, po do kthehemi prapë te kjo, që janë ato rrjeti i rrugëve, sepse nuk është vetëm kjo rruga, ky segmenti këtu. Se, okay. Atëherë, me këtë rast Tani janë shembur çarë ose rrezik për qarkullimin e rrugëve nga jugu në veri. Kuç Qeparo, Dhërmi, tuneli i Llogarasë, buzë tunelit së Skërficës Kardhiq, Vlorë, Vlahinë Poçem, Ura e Selenicës, Korçë Ersekë, Dardhë Boboshticë, Qukës Qafë Plloçë, Librazhd Prrenjas, Automoto Parku Elbasan, Vorë, Zall Herr, Skarpata Rrugën e Arbrit, Derjan Mocukull, Mat, Unaza e Burrelit, Tunezi, Tuneli i Murrizit, Lurë Peshkopi, Shëngjin Velipojë. Unë nuk kam kompetencën të them që këto janë, po po them që këto janë rrugët e diskutuara Unë kam në publik. Në le, më lejo të shpreh një gjë. E para herë rrëshqitje ka pasur do ketë. Rrugët janë natyrë të hapur, si çdo strukturë tjetër, si edhe një shtëpi që amortizohet. Po. Natyrisht e mungesa e cilësisë, që është baza, po. edhe do ketë kësaj natyre. Po ajo ministri që po dënohet nuk ka lidhje me këtë hollësi. Nuk ka lidhje me rrëshqitjet që ndodhin në qoftë në arat e Murrizit, në gurtë, po. Në jo, se thashë po, këtë që ka faj ministrja. Po jo, si që bë, që, që që ndodh rëndom në shtyp. As nuk ka lidhje me këto rrëshqitje që ndodhin në në Qukës Qafë Plloç, që ndërtohet në lartësinë 1300 metër. Po mirë, Atëherë, përgjegjësi nuk ka njeri nga këto? Po patjetër që ka. Po, po ajo ka strukturat vartëse, të cilat nuk funksionojnë. Po në qoftë se s'e pyet, si, si pyet fare? Tani, qoftë se po them. Konvejeri i kontrollit tu, se ne jemi të dy regjimeve, mungon plotësisht. Që do të thotë? Në periudha të thata, po. vijnë fondet e mirëmbajtje për atë urën, dhe atje nuk është hedhur asnjë metër kub gur për ta mbrojtur bazamentin e saj. Dhe ju thoni këtu që ministria nuk ka përgjegjësi, po ka përgjegjësi që ka përgjegjësi, po nuk mund të ngarkohet në mënyrë direkte çdo lloj rrëshqitje mund t'i referohet ndëshkimit të ministres. Me këtë rast duhet të themi të vërtetë. Para dy vjetësh kam qenë unë e Zogut, më çoi ishe shoqëruar këto të si ka Top Channel-it dhe i them në emision që kjo urë ka mbaruar do shembet sepse dukesh dëmtimi. Pa kaluar viti ajo u ul. Edhe ura që është shembur aty nuk ka ardhur thjesht nga shtytja e dherave, po është dëmtuar më parë. Shtrati i lumit. Po, sepse ai faktikisht është është pjesa malore se e lumit të Shkumbinit, rrjedhja është e rrëmbyshme ku vjen edhe Ka meandrime që godisin direkt. Ato duhen mbrojtur. Po në kohë vere, periudha vere, siç ka bërë, një dhjetëvjeçar, kërkon mirëmbajtje. A kemi ne një sistem mirëmbajtje për gjitha rrugë, për rrjetin rrugor? Nuk funksionojnë si hallka, jo se s'ka si para, nuk funksionojnë, nuk kontrollohen, nuk kom... Ja që, ja që paska faj ministri, apo? Tani ti titullar nuk je, nuk je për dalë në televizor, se ajo as televizor nuk del. Po, po këta merren më shumë se kush do marrin tenderët, kush do shpërndahen, merren me pra. punë konkrete. Tani kjo lista është e saktë inxhinier? Po, ka rrëshqitje, ka. Kjo është e saktë. Po, shumë e saktë. Se këto janë më të diskutuara që kanë nxjerrë unë. Kjo është njëra anë. Po ju merrni tunelin e Llogarasë. Po. Tuneli i Llogarasë. Po. Ë është një vepër antikombëtare, antiekonomike dhe është sabotim. Si është vepër antikombëtare? Po. Po pse? Një minutë. Dhe unë kam bërë një artikull, tuneli i Llogarasë ose stallat e bagëtive të Dukatit. Ai do mbesi stalla për bagëtitë. Ça thua? Ke kaluar ti atje? Unë kam kaluar atje, nuk e kam nga kjo rrëshqitja që më ndodhi. Po nga kush? Nuk ka interes ekonomik. Jo, prit, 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 lutem, fal. Te interesi ekonomik është tjetër gjë. Bile mund, mund pa qenë inxhinier mund të flas kushdo. Tani, a është i sigurt tuneli i Llogarasë? Atëherë, unë tani që ka ndodhur rrëshqitja nuk kam kaluar. Kam kaluar në periudhën e verës. Po ky incidenti që ka ndodhur që ai rrjedh, është i lidhur me izolimin e tij. Që do të thotë? I izolim nuk është bërë izolimi. Po ka rrezik kjo kur për njerëzit që kalojnë? Tani varet nga fortësia, izolimi nuk ka lidhje sepse po të kalosh nga Italia të shkosh në Francë. Po. Po në në bregdetin gjithmonë të Adriatikut, të gjitha tunelet atje janë me njolla Po si them ujë, por si konstruksion, si fortësi ato janë të garantuara sepse Tani janë të shkruar. Të drejtpërdrejtë, po jo, tuneli i Llogarasë është i sigurt? Po unë nuk nuk e njoh nga ana si e ka ndërtuar ai sipas kushteve po teknike. Po se ju thatë është antikombëtare? Nga ana ekonomike. Nga ana ekonomike, po lëre ana ekonomike, jo, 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 na duhet ne. Pse? Ajo nuk duhet. Pse? Janë harxhime lek pa asnjë vlerë. Si pa asnjë vlerë, zoti Më lejo ta, më lejo ta mbarojmë. Okej, okej, ju jeni inxhinier, unë s'jam inxhinier. Jo, nuk ka përgjigje. Më falni çik. Ju e keni bërë për të kaluar në bregdetin e jugut? Po. Në rregull apo jo? Sepse ka një pengesë që quhet qa, Qafa. Llogara që është kuadra 1025. Në qoftë se në qoftë se do të kaloje në bregdetin e jugut, me 2.8 km tunel në rreth të Urikumit del matanë. 2.8 km. Po ky sa është? Ky është 6 e 6 12. Po pse, do të thënë ju thoni vendi? Një minutë. E dyta, në qoftë se do ndërtoje, mos ndërtoje tunel fare, sipër Urikumit, po? ka një fushë që quhet fushë e Ravenës. Po? Në qoftë se do të shkosh një herë atje në periudhën e verës, po? ose të pranverës, do thush si është e mundur këtu në qoftë se ka mundësi të marr një shtëpi të jetoj. Sepse nga ana e jugut shef shef Mesdheun, ose Jonin, këtej shef, si them unë, gjirin e Vlorës, një gjir shumë i bukur, faktikisht me shumë thyerje, dhe ai ka një kuotë që është kuota 272. Pra, në qoftë se ti do ngjitesh aty me një rrugë, që është faktikisht po është prishur, ti ngjitesh, kalon kuotën 270, hap një se kalon kuotën 200 dhe del matanë. Në rregull, ndërtohet dhe një qytet atje, se është 4.6, ajo me 3.7, është fushë. Ka qenë dhe, ka qenë dhe aviacioni. Dhe faktikisht në të ardhmen ajo do të vishet me ndërtime urbane. Tuneli Llogoras, vete në Urikum, shkon 15 km, 14.7, po e marr 15 km, mbrapa detit. Ngjitesh në kuotën 425. Është hyrja. Del matanë, do zbresh në kuotën 290 që është fushë e Palasës. Pastaj shkosh në det, ti do shkosh, do zbresh edhe 300 metrë në poshtë, rregull apo jo? Pra, për të shkuar në jug, ti bën një rrugë të maskuar nga deti, bën dhe një tunel 6 km, në një kohë që për të shkuar matanë, ti me një tunel ose pa tunel fare, ose në qoftë se do vije dhe vërdallë ore këti, ti kalon në breg matanë. Sepse korridori turistik në zonën bregdetare kodrinore ndërtohet 15 deri 20 metër dhe 30 metër lart mbi niveli i detit, që kur të shkohet me mjete, me autobus, o me qëndron dhe një i moshuar mund të zbresi sa një sa një pallat 10 katësh, 30 metër lart. Këto janë norma europiane të ndërtimit në zonat bregdetare. Tuneli i Llogarasë është një shpenzim, është një ide e vjetër, janë specialistë të vjetër të infrastrukturës, që është dega më e prapambetur në Shqipëri që bëjnë ndërtime të tilla antiekonomike. Ky nuk i shërben turizmit. Kjo është e mbyllur dhe do përfundoj kështu. Kurse këto që ndodhin po? janë shtesa për paratë se në ti në qoftë se do të ke dyshim për fortësinë ose qëndrueshmërinë, detyrohesh që të bësh sondazhe, ato e përcaktojnë. Okej, e kuptova këtë. Tani nga këto mund t'i komentosh të gjitha këto defektet? Jeni Tani në rrugën e Qafë Po? Korçar në fakt Këtë të Qafë Plloçë prit, e kam këtu. Qukës Qafë Plloçë. Po. Dhjeta. Është një rrugë. Po. Që shkurton apo jo, jo më shumë se 20 km. Po. Që në vend kalon nga Pogradeci, kalon dhe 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 Qafë Plloçë. Në rregull, kalon lartësitë 1310 metra. Po. Ka rrëshqitje këto janë zakonshme, normal. Janë zakonshme. Po, po. Po, sikur, sikur, sikur ra, ran rrugët Atëherë, pse janë të zakonshme? Si, si e janë, janë gjëra që ndodhin, por po? si bëhet abuzimi te këto? Unë, ju fitoni tenderin e projektit, unë të them të lutem, ndërtoj në kufit maksimal të shumës, të, të vlerës, siç janë normat e huaja. Ti e ndërton, dhe volumet janë pa kufi, atje nuk realizohen. Kontrolli bëhet në një grup supervizioni i cili nuk kontrollohet, quhet i mirëqenë. Në rregull? Atëherë këto volume nuk realizohen, skrapatat nuk bëhen pjerrësinë e duhur që rrëshqasin dhe ndodhin këto gjëra. Pra është një konvejer problemesh që fillon që nga projekti. Do të thoni një përzierje e natyrës edhe me njeri me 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 problemet e njeriut. Po njeriu është bazë, patjetër. Njeriu është bazë. Po, Tani ju thatë vetëm Quk, Qukës Qafë Plloçë. Edhe kjo. Segment tjetër? Kjo nuk është prioritet kombëtar. Edhe kjo është nuk është? Nuk është prioritet kombëtar. Tani do të sqarojmë po, dhe një. Kujt i shërben ajo? Një minutë. Çdo rrugë ka interes të, të ndërtohet. Po? Pra edhe një rrugë midis dy stallave, më fal, një rrugë midis dy stallave bën që pulat ose se, jo s'ka problem. Të jo të rrëshkiti të përmbyt edhe ty o inxhinier. Tani ka një gjë. Ku uji aty se ç'a të bën uji? Është lidh me tapa. Nuk e kishe bërë mirë atë skarpatën aty. Po, patjetër. Atëherë ç'ndodh? Edhe kafshët do shkojnë më mirë. Por nuk është prioritet. Prioriteti di kush është? Po? Ju shkoni në Prrenjas, ngjitesh në Qafë Thanë në kuotën 950 mos e 1000. Po? Ky është pjesë e korridorit 8. Në vend të bësh një tunel 3, 3 km që e ka bërë periudha e Enver Hoxhës për, për, për hekurudhën, dhe në mënyrë që rruga të shkonte në mënyrë horizontale ose fushore, të zbrisje të shkonje direkt në në nivelin e 650 që është liqeni është liqeni në një segment tjetër mund të, mund të komentoni nga këto që janë me defekte aktualisht? Faktikisht rruga në Dibrant janë një krahinat më model në Shqipëri, në fakt, nuk i ngjajnë Beratëse, u mblodhën, thamë, ne duam që të votojmë në ndërtoni rrugën e Arbrit. Po? E ndërtuan, shumë mirë bën. Po ajo rrugë kalon disa basene dhe shumë e vështirë. Me gjithë, po shumë e vështirë. Po nuk ka faj... Jo, jo, natyrisht që po e para herë ke tunelet e kanë faj ndërtuesit direkt, patjetër. Atje abuzohet, janë punime të maskuara. Dhe këto... Kam një pyetje drejtpërdrejt, inxhinier. Si mund të abuzosh në një tunel, një inxhinier, qoftë ai projektues, qoftë ai zbatues, po edhe një punëtor, si mund të hedhësh më pak beton në një tunel? Nuk është hedhin pak beton, po këto në fakt kur i bën ndërtimet në periudha vere, po? të krijojnë përshtypje dhe këto formacione dhe këtyre terreneve në dy anë, kur punon në verë, terrenet po s'e pa një sy gjeologu, këto në fakt thua që terrenet më të përshtatshëm më të mirë nuk ka. Faktikisht në funksion të strukturës, të ngopen me ujë, me ujë fiton një peshë vëllim më të madh dhe po s'qe plani rrëshqitës ato e çojnë me shkarkojnë rrjedhin edhe marrin përpara gjithçka. Të njihen. E kuptova. Foto tjetër, kam diçka... Kurse për gjitha këto pyetje që më bëni, po? unë për të dhënë një përgjigje ekzakte, mos flas si komitet partie, se ishte me direkt, detyrohem të shoh në vend. Dhe për këto i kam parë disa herë po? për të dhënë këto që ju thash. Foto tjetër? Tani ky është rrjeti rrugor i Republikës së Shqipërisë. Çfarë gjendje kemi, në çfarë gjendje kemi ne rrjetin rrugor inxhinier? Atëherë ai që mungon këtu është kalimi nga kryeqyteti. E para njëherë Tirana ka një skemë heliocentrike. Sabotimi fillon që nga Tirana. Se faktikisht po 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 të jap një shembull konkret. Po. Është ndërtuar një shesh me një gung aty, me një lartësi dy në qendër të Tiranës. Sheshi Po. Dhe faktikisht juve për arsye arkitekturike e ndërtuat, është detyra juaj. Por ju keni bllokuar qarkullimin e mjeteve. Pra mjetet që vijnë nga Zogu i Parë, nga rruga e Durrësit, rruga e Në asnjë botës nuk kalojnë mjet, mjetet në qendër. Një minutë. Ta çfarë mendim, po flas për gjendjen aktuale. Po s'kalon, këtë po thonë në qendër nuk kalojnë mjetet, ku Atëherë, janë downtown, në downtown nuk ka qarkullim. Atëherë, shkruar në 2017 për të bllokuar kalimin në qendër për efekte funksionale ose të ose them mjedisore dhe çlodhje, po? Unë kam parashikuar të 17-ën, le që e morën këta të, që do bësh kryetarëve këta të PD-së, që 17-ën që këtu duhen 3 mbikalime, pra, nënkalime. Juve mund të bllokoni sheshin, po ti ke bllokuar qarkullimin e lëvizjes. Bëra një javë matje te Toptani, te La Plaza, intensitet e mjeteve dhe ky shesh ka paralizuar qarkullimin e mjeteve. Që gjithë mjetet bllokohen dhe futen ke rruga e Torre Drinit, te jo me Andrimi, edhe gjatë ditës ka një intensitet që shkon mbi 25.000 mjete. Tani, këto, këto bllokime transmetojnë konvejer, të thënë, transmetojnë konvejer si të mund bllokimet. Dhe më i madhi është ke Zogu i Zi dhe 21 dhjetori, që besojnë të ardhmen do të se kanë të bëhet në një mbikalim o nënkalim. Nënkalim. Po. Por fakti që që ndodh, po, po t'jap jo, prapë... Se lidh me rrjetin rrugor. Tani lidhe me rrjetin rrugor. Ajo që unë ngrita me të madhe me një farë korridori që në rrugor ose boshti jugun, të cilin doktori e përvetësoi, i ndryshoi emrin dhe sabotoi. Doktori ke fjalën po, për Berishën? Personalisht, po. Pse, çfarë bëri Berisha? Një minutë të lutem. Jemi në Elbasan. Po? Në rregull apo? Jo? Nga Elbasani në Berat është 60 nga kryqëzimi atje është 60 km. Nga Berati në Memaliaj është 44.5 km. Me këtë korridor qendror rrugor që ishin nga tre segmente, Për Tiranë Elbasan ishin dy variante, u bë ky. Për variantin e poshtme këta nuk e vazhduan të lidhin Beratin me Elbasanin. Është një rrugë fushore, duhen jo më shumë se 28 kilometër. Atëherë Shqipëria e gjithë vërdallë tani vjen do shkojnë Lushnjë, do shkojnë Rrogozhinë, pastaj do shkojnë Elbasan. Pra, sot nga Tirana deri në Memaliaj udhëtohet 200 km në një kohë. Lidhja e Beratit me Elbasanin që duhet 20 km. Lidhja e Beratit me Memaliaj që duhen 44.5 km, bile 20 janë Dhe kush e bëri këtë? Nuk e kam bërë. Jo, kush e bëri këtë të deviacion? Faktikisht, jo më, nuk është deviacion, po e, doktori e futi si program. Po? Boshti Jugut. Dhe pastaj po ato struktura që e varëse sabotuan. Do ju po thoni që si ajo sindroma që gjithë fajin e kishte ata po s'kishte Enver Hoxha thoti. Jo. Korridorin qendror-jugor ose boshtin e jugut e ka sabotuar personalisht doktori. Njeri s'ka kush i ngre problemet, nuk ke kujt i drejtohesh, më vjen shumë keq. Dhe kurse bashkia e Beratit po? nuk ngjason me atë të Dibrës ose me Dibran, as me Korçarët, po, që kanë investuar 500 milion euro me në rrugët e tyre, ndërsa Berati nuk lidhet dot me Elbasanin për 20 km rrugë dhe nuk e zë në gojë se ka thënë doktori dhe nuk lidhet me me Memalinë se njëri thot ka tunele, njëri thot ka galeri. Ajo s'ka as tunele as galeri. Nuk janë çështje të pushtetit lokal, këto janë çështje të të pushtetit jo, qendror. Problemet ngrihen nga poshtë. Po nga poshtë janë poshtë, po ja ka ngritur skrapari im atje, po shko, shko si, shko si ka ngelur. Domethënë, nuk janë nuk çohem ndonjëherë Inxhinier, po unë këtë gjë do ta them sot. Kjo është harta e Shqipërisë. Si ka mundësi kjo krahinë, ky ky rreth, ish rreth. Është e paralizuar. Është i vetmi i palidhur. Domethënë shkon në Çorovodë dhe kthehesh mbrapa. Nuk ka është është ë premtuar rruga Çorovodë Përmet, Çorovodë Korçë, Çorovodë Gramsh. Dhe nuk është bërë as rruga Berat-Çorovodë që është e vitit e 1 maj 1948 e ka përuruar Enver Hoxha. Çka ka ndodhur me këtë? Atëherë, këto që shtroni ju janë të vërteta. Janë të vërteta. Këto që shtroni ju dhe njëherë janë të vërteta. Është dega më e prapambetur, është strategjia e rrugëve shqiptare dhe porteve, të cilat sabotojnë direkt ekonominë shqiptare. Edhe kjo rrugë? E sabotojnë direkt. Pra nuk është vetëm për njerëzit e izoluar? Jo. Si po e sabotojnë? Konkretisht. Rruga primare aty që e para që duhej bërë, është rruga Berat Çorovodë, e cila është konceptuar dhe bërë fizibiliteti që në 2003, 4, 5. Po pse nuk u bë? Një minutë, një minutë të lutem. Grupet e rrugëve që drejtojnë sot, që ka qenë rreth pushtetit dhe vazhdojnë të mbeten akoma, duan të ndërtojnë rrugë të ekzistuese dhe nuk projektojnë asnjë rrugë të re, po bëjnë ndërtime dhe fizibilitete për rrugë të ekzistuese. Aty ku është? Aty ku është. Bo, bo. Atëherë Çorovoda kërkon urgjent rrugën Berat Çorovodë në shtratin e lumit. Në shtrat të ri. Po, në këtë konkluzion ka dhënë arritur dhe disa vite më vonë një grup me Andrea Lakon, mbasi u ballafaquam se ai do të ftoj kur ta mbrojmë se ata kishin bërë studime lekët e shtetit, Qartë. po nuk u interesuan më. Dhe ç'u bë? U ndërtua rruga kur ishte president Ilir Meta, u ndërtua rruga Çorovodë, ekzistuese është në te fusha e druve, mos e dini, te ura e Llapanjit, ngjitesh në Rrogë, në Çepa, në Prisht dhe kërkojnë, kërkojnë ta lidhin Përmetin, duke kaluar në kreshtën e maleve që del në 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 Prisht sipër shkalon, kalon në Sevran, në Bejkollar. Kjo lidhje nuk bëhet sepse përmetarëve nuk i ka lënë mendja që janë në kuotën 240, do ngjiten në kuotën 800 të zbresin në Rrogë, të zbresin në këto. Tani ç'ndodh? Janë pikërisht këta rrugaçë të rrugëve, se nuk më lejohet të them. A, rrugaçë të rrugëve, ha? Rrugaçë të rrugëve, të cilët më kanë ndjekur nga mbrapa dhe atje në fakultet për të pushuar nga puna. Ça thua? Po. Pse? Po sepse unë nxora një lidhje, një lidhje që Tirana mund shkojë në jug me, me korridorin qendror-jugor, boshtin e jugut. Sabotuan. Dhe Beratin edhe aktualisht sot, aktualisht sot, në vend të shkojnë në Elbasan me 60 km, shkojnë 120. Në vend të vijë Tiranë me 80 km, harxhon 120 km. Tani, ju jeni duke thënë që këta rrugaçët e rrugëve ju kanë kërcënuar ju? Nuk kanë kërcënuar mua. Po çfarë? Por këta në fakt... Të kanë penguar? Jo, më kanë penguar. Po këta kanë sabotuar vendin, vendin tonë. Ah. Po janë grupe që janë lidhur me pushtetin, që po në Tiranë. Kush janë këta? Po, po janë tani unë ne nuk jemi këtu, po janë ne, po faktikisht. Jo më janë projektues rrugë, janë projektues, po, janë projektues rrugëve ekzistuese. Janë inxhinierë këta. Ore këta nuk Çfarë interesi kanë këta? Interesi kanë që mos të bëhen rrugë të reja, po të projektet e rrugëve që kanë shumë para të bëhen rrugë të ekzistuese. Dhe rrugëve ekzistuese po t'i vesh të re. A janë gjithë kthesa? Po, po jo, rregullohen kthesat, të përmirësohen, po nuk të prodhosh ide është gjithmonë vështirë. Faktikisht shiko. Ju faktikisht keni emision privat apo jo? Në rregull? Në qoftë se ju nuk prodhoni Gazetaria është private, nuk është shtetërore. Atëherë, në qoftë se ju nuk prodhoni ide dhe nuk prodhoni emisione që të rrisni shokueshmërinë, në rregull, ju do vini ditë falimentoni. Po sigurisht, po s'na pan, ikëm. Kurse këta kërkojnë që rrugët dhe projektet të mbesin po kjo skema që kanë qenë në të kaluar. Dhe tuneli i Llogorasë është një projekt i vjetër, është antikombëtar dhe do përfundojë stallat e bagëtive për Dukatin. Stallat e bagëtive e ke fjalën, do mbyllet? Po jo do mbyllet, do mbesi bosh se nuk ka interes të kalojë njeri. E do futen bagëtitë atje? Po, po dikush do futet atje në mënyrë figurative, për të strehuar. Tani, se... Po tani më vjen keq. Jo, jo, tani ma... ma, ma jo, më vjen keq. Ma... Ju shkoni njëherë ke Fushë Ravenës, e do thoni, aman ore, këtu të vdeset të varrosen, po sepse është një vend shumë i bukur. Okej, tani vim këtu, do dhe një nga problemet ju thatë që është izolimi i Skraparit. Skrapari, i ka rrugët i ka bërë natyra. Pra, shtrati i Osumit është një shtrat i stabilizuar. Dhe projekti që paraqitet është vetëm dy segmente, 8 km mbesin nga rruga ekzistuese. Mbet pjesa e Bogovës, po, në rregull, dhe ka Krukëfushë. Ka Kruka. Po, edhe rruga është plotësisht fushore, në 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 Çorovodë me shpejtësi 80 km shkon për gjysmë ore. Tani një gjë nuk kam kuptuar unë. Tjetër, për të shkuar në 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 Përmet. E thatë ju në Përmet. Ata që bën, bën rrugën e Ilirit që nuk e di që jo argumentuan Ilir Meta, thanë shiko, nuk ka. S'ka mbaruar. As ajo s'ka mbaruar. Po ç'a do mbarojë, po as ka interes. Po në Korçë, Çorovodë Korçë. Do të kalojnë shtratin e Osumit. Edhe ajo. E ka bërë natyra shtratin e Osumit. Tani po rruga që u proklamua në fushatë, që u premtua, Çorovodë Gramsh dhe krijon një unazë Gramsh Berat Skrapar dhe ajo që mua më bën përshtypje inxhinier është që si ka mundësi ky Skrapar i izoluar, më dëgjojnë ata që na ndjekin, Mimar Kasemi ishte nga Skrapari, 7 herë krye arkitekt i Perandorisë Osmane, 7 herë inxhinier dhe Krahina e tij, Skrapari, nga ishte ai, është e izoluar? Po, ndoshta ishte e parakohshme atëherë, do, ai mund të ketë qenë burrë i mençur dhe po ka qenë e pamundur për ndërtuar. Megjithatë. Po jo, në atë kohë ai bëri një urë sikur e Kasabashit që nuk e ka rrëzuar lumi akoma atë. Po faktikisht nga Ka 500 vjet ura. Nga meqë po prek rrugët, nga ky nga Gramshi për të shkuar në Pogradec, në këtë në këtë më fal në Çorovodë, është bërë rruga e Qafës Devrisë. De, Devrisë. Po ulesh poshtë. Kalon 1150 deri në 1340. Ulesh poshtë. Po ajo është në lartësi. Po kjo është bërë nga turqit me kalldrëm. Kjo rrugë. Rruga e karvanave quhet. Po, për të dalë edhe unë fakt kam bërë dhe një skicë për rrugën e karvaneve, po këta që flasin për rrugën e karvaneve nuk din ku kalon, unë e kam bërë atë skicë. Edhe unë kam punuar dy ditë. Ku kalon ura e karvaneve? Nga Çorovoda në Dëvri? Atëre, zbret poshtë. Jo, e nisim nga Çorovoda. Po, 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 nga Çorovoda. Nga Çorovoda po, në Dëvri. Dëvri, po. Po pastaj? Zbret poshtë. Në Zanoki? Në Kërpicë, jo, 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 jo. Në Mëlovë. Jo, jo, jo. Ku? Janë këto të spostuara. Rruga zbret në drejtim të Kërpicës. Zbret poshtë, zbret në Devoll, zbret në po? Tomorric. Po? Nga Tomorrica kalon Devoll. Po jo në Gjerbës, nuk kalon Gjerbës. Shiko, këto që thon këta, se unë kam parë në emision kishte një tjetër te që tha unë do bëj rrugën nga si ka nga Potomi tha do dalë në atëre fshata fshatra që thu që flisni juve. Zaloshje, Mëlovë, po i bi për shkurt, Ujaniku është më poshtë. Jo, Ujaniku është më lart. Më sipër, më sipër po në kuptimin lindor. Në kuptimin lindor. Jo, Ujaniku është rrëzë rrëzë të Tomorit. Në kuptimin më fal që perëndimor, më fal. Se atëre Vlë, Gradec, Vlush, Potom, Panarit, këto janë nuk kanë asnjë interes, lesh të ka interes turistik. Dhe interes ka që Çorovoda të lidhet me Përmetin nëpërmjet rrugës që shkon në fushën e Ambullës, në rregull? Masi kalon amët të futen në përroin e Malindit, mos të ngjitet në Sevran lart, mos të ngjitet as në Bejkollar, po midis tyre kthehesh o Driçani, të kalon në mes, të kalon në kuotën 500 diçka të tillë, e kalon në Përmet. Pa kaluar në Qafë Prishte që thonë këta në... E, gjatë regjimit komunist, pse e lanë të izoluar Çorovodën? Nuk dhe për shkak të industrisë ushtarake dhe të... Jo, nuk e besoj, është e lidhur me mundësitë. Çorovoda ishte kryeqytet në asë Janë të lidhur me, me, invest, me mundësinë ekonomike. Por faktikisht pak të rrugë Çorovodë, që është bërë nga nga Esat Pashë Toplani me 27 që është përmisuar, që është përmisuar rruga Rruga Çorovodë Përmet, e Çorovodë Berat. Berat Çorovodë? Po. Nga kush është bërë? Është përmirësuar. Ajo ka qenë gjurmë ekzistuese një herë. Nga kush e ka, kush e ka bërë? Është ka, ka përmirësuar Esat Pashë Toptani. Si në 1914? 7. 1907? Po. Pa u themeluar shteti shqiptar? Po, jo, po atje ka jetuar shteta, pa i fakti po. Po ç'ne e ka marrë nusën. 1907? Po. 1907 po. Pashë Toptani ka bërë rrugën Berat Çorovodë? Ka ndihmuar, ka përmirësuar segmente të ndryshme. Siç ka bërë rrugën Berat Lushnjë. Po, si e keni të vërtetë? Se ka marrë dhe gruan. Para të gjej këtë. Po, fakti unë të bie, më, më dërgo adresën e email dhe po. të dërgoj kronikun e rrugëve të Shqipërisë që ka bërë Turqia, po. duke filluar nga 1880. Sa rrugë na la Turqia? Sa kilometra rrugë në 1912-ën? E para herë Turqia, unë nuk mund ta them kështu me kilometra po t'i mbledh, por Turqia në fakt nuk është se është interesuar të zhvillohet Shqipëria. Po, po, po. Por në 1883-shin, regjimenti më i madh ushtarak ishte në Manastir, ose në këtë, në Manastir. Dhe aty ka qenë i madhi ushtarak, ka qenë një Ahmet Ejup Pasha, i cili ishte mbaruar në, jo në Sorbon, po në Saint-Cyr të Francës. Kishte mbaru për xhenjer. Dhe për të mbrojtur bregdetin, këta bën rrugët nga Manastiri, që bën rrugën e Korçës, që kalon në Erseka, që del në Përmet, që del në Gjirokastër, qafën e Muzinës këta e kanë bërë. Po. Në rregull? Pastaj bën rrugën Përmet për shkuar në Tepelen. Ata kanë bërë dhe rrugën nga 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 Gramshi që të del për të shkuar në Çorovodë. Nuk është se kanë bërë rrugë. Këta bejlerë rregulluan rrugën nga Shkodra në Tiranë, që ka qenë monopate, që është luginë fushore. Kjo është, unë kam nxjerrë historik se e kemi dhënë në mësim. Okej, okay, të kam një pyetje inxhinier. Ë uh, kush ka bërë rrugë më të mira dhe i ka shërbyer rrjetit rrugor të Shqipërisë? Qeveria 8 vjeçare e Sali Berishës apo qeveria 13 vjeçare deri tani të paktën e Edi Ramës? E para një nuk mund të them këto, ju në fakt keni një natyrë matematike ose ekzekutive si gazetar, doni t'i ndani gjërat, a ka mundësi të më japin shifër konkrete për këtë punë? Gjë që të cilët që unë nuk mund ta ndaj kështu si thoni ju. Ajo që unë kuptoj është që si qeveri e mëparshme dhe kjo janë qeveri manipartiake, janë grupe që punojnë pa një strategji. Dhe ai atë që drejtonte vetë rrugën e kombit e bëri, në rregull. Ky ka ndërmarrë disa iniciativa, po të cilat ato nuk i çon deri në fund. Ekipet që kanë thënë me nivele shumë të ulëta nuk e shfrytëzojnë ekzistuese dhe degjenerimi që ndodh dhe këto abuzimet, s'janë gjë tjetër janë një vazhdim i një si themi një drejtimi shtetëror të mëparshëm. Kjo është de facto. S'ka dallime rrjeti rrugor gjatë kohës Berishës me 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 jo, gjatë kohës faktikisht këta kanë bërë në drejtim të rrugëve të brendshme, arredimin e rrugëve të brendshme janë bërë gjëra shumë pozitive. Ku cilat janë shumë? Ja për shembull në Tiranë, ka një ndryshime shumë të mëdha. Kë vlerësoni ju? Unë tani faktikisht në gjithë ndarjet e brendshme organizimit të vizimit në drejtim të strukturave që shoqërojnë. Janë rrugë të mira? Po janë në krahasim me ekzistuesin janë shumë cilësore. Tjetër, po rrugët e jashtme, për shembull rruga e kombit. Ajo është një lidhje me rruga më e mirë ajo është? Jo, në se cilësi nuk e di, po është një rrugë shumë e mirë. Këta në fakt e përmirësuan dhe më tej me këto ndërtime të bërë. Por faktikisht me që juve keni altë shpenzimet që janë bërë, në Shqipëri ka gjithmonë ca piramidat që vazhdojnë. Konkretisht, u ndërtua TEC-i i Vlorës. U harxho 240 milion euro. Rregull? Jo 100. Ai s'punoi asnjë ditë. Unë kam bërë një artikull në 2005, ky TEC s'ka për të punuar asnjë ditë. TEC-i i Vlorës o tsunami i helmit. Ky s'ka për të punuar asnjë ditë. Tani ty të dalin këto? Ja pra, të ky s'punoi. Jo, e di pse bëre këtë pyetje, po. se për atë tunelit më trembe fare më. Tani po ta them prapë tunelin. Do bëhet stallë. Ai do të mbesi i pashfrytëzuar. Stalla është simbolike, u futën kafsha, u futën makinë, nuk do mbesi sepse ka dhe një gjë. Dhe i ti juve, po? që jeni nga Vunoi, këto janë në kuotën 300, në rregull apo jo? Unë s'jam nga Vunoi, jo? Jo, në qoftë se do të jeni nga Vunoi, pasagjer. Do të zbresh në Palasë në kuotën 290. Vunoi është kryeministri. Po. Do të ngjitesh në kuotën 425, do zbresh prapë. Në qoftë se do ketë një tunel poshtë, ti zbret direkt edhe nuk ke pse ngjitesh. Tani, unë edhe një herë këmbëngul te pyetja ime, cilët janë rrugët më të mira që ka Shqipëria me këtë rrjet që kemi ne? Po nuk është se këto janë të kompletuara, po po përgjithsisht Ja, foton tjetër sepse aty janë edhe me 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 kategorizim të rrugëve këtu. Ja, me A1, SH1, A2. Shiko, Shqipëria është një vend në reformim. E ju keni lëvizur dhe jashtë. Pse e bëre pamjen ashtu të, të fytyrës? Po sepse nuk është në edukatën tonë që t'i mbarojmë gjërat t'i bëjmë mirë. Dhe të gjitha këto që ndodhin janë mungesa e një cilësie. Ata kanë bërë ndërtime të kaluara, veprat e artit, po s'i ngule atje ku duhen do rrëshqasin. Tani, edhe për gjithë ata që na ndjekin, çfarë është rruga SH1? Po faktikisht këto janë A1, A2, po? janë standardet e rrugëve, standardet po, pra, evropiane. Po. Po jo, çfarë është rruga SH1? Është e lidhur me dimensionet. E SH1, çfarë çfarë do të thotë vetëm dy kalime? Po, është me katër kalime. Me katër. Me katër kalime, po. Ë dhe ne kemi një, do të thotë SH1. Po SH2? Është me mund të jetë me tre kalime, me vija Po SH6 thotë atje? SH3 njëherë, SH3? Po nuk e di këto janë simbolet që keni vënë ju, kush i ka jo, vënë ato? Po unë i kam marrë nga nga këto manualet, nuk e nuk i kam. Po, po A dyshi, A njëshi, A dyshi? Tani kanë një A njëshi është nga më të mirat, është me 4 dhe me 6, po shiko, varet nga numri korsive po? që që shërbejnë. Po kjo A njëshi është është me 4 korsi minimale. Minimal. Po dyshi? Po është me më pak, ka tre korsi, ka dhe korsi shërbimi. Okej. Po megjithatë, në qoftë se dërgoj, unë të dërgoj të gjitha këto prerjet e këtyre, jo, me emërtesat, varet se si i ka vënë këto emërtesat. Okej. Foto tjetër? Nuk është se kjo tregon një gjë. Për shembull, jo rrugë, tani kjo. Ja, këtu tani ma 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 shpjego këtë se këtë ma dhatë ju. Atëre, ky është tabelë e pjesë e fizibilitetit të rrugës Berat Çorovodë e ndërtuar në lumë. Në shtratin e lumit. Ky është projekt. Projekt dhe fizibiliteti. Unë e kam bërë. E keni bërë ju? Po kam studiuar komplet Beratin. Jo. Po pse? Unë i kam kryer me shpenzimet e mia, e keqja më e madhe është se unë po. s'kam qenë të lidhur me këto partitë, të lidhura me këto sistemet. Me Po çfarë ke bërë ti pastaj këtë? Tani ka një gjë. Unë duke qenë se njoh Osumin, ose Osumin. Ju keni jetuar në Berat, jeni nga Berati. Atëherë unë kam marrë edhe 7 këtu. Në Tiranë? Po, jam autori i zhvendosjes së Remës, janë mbytur 82 fëmijë për 35 vjet. Ku? Në Berat, ka qenë një Remë, që ti vjen i lartë. Remë është... Ai Rema që kalonte, ai kanali ujitës që kalonte në po, lagje. Janë mbytur aty? 82 fëmijë për 35 vjet. Mbytur 3-4 fëmijë në vit. Do të afër Gurës Goricës e? Jo, jo, ajo del nga diga. Po? Në vitin 47, po? këta e ndërtuan. Në bankin e lumit, kanal me 5 metër kub ujë. Si thonë Remë? Po Remë është Turqi, Remë ujë, do në ka mbetur dhe mbeti, kanal ujë, po, rrjedh ujë. Po kjo në fakt për 30 vjet u zmadhu lagja dyfish dhe kjo mbeti në mes. Atje ke mësuar dhe not dhe çdo vit mbyshin 2, 3, 4 fëmijë 12 vjeçar. Po. 82 fëmijë të mbytur? Janë të mbytur. Në sa vjet? Në 35 vjet. Dhe në 84. Po çfarë bëni ju edhe ju pas keni qenë edhe ju të kohës Enverit, mos u mburrni kot tani se. Po faktikisht unë kam punuar në ujëra nga 78-ën, po, kam pra. qenë kryeinxhinier deri në 93. Po pse e latë pastaj atë? Një minutë. E hoqëm ne Remën. Kur? Më falni që unë kam hequr në 86. A, para 90. Atëre, unë mbyll një maket njëherë, se këto kanë histori, se kot nuk të lënë, kam qenë kryeinxhinier pa qenë në parti, po? pa mbështetje. Bëj një, realizoj një maket Berati, mo Berati është një qark shumë, rreth shumë i bukur, 5 me 4, për cilin janë shpërbërë dhe 100.000 lekë, sa dy televizore gjysëm, që nuk është pak. Mirëpo duke i bërë ato maketet me shkallë, Tomori ishte 6 santim, me ngjyra, me urët, me hyrjet në urën e Kuçit, Berati është shumë i bukur dhe i dallueshëm, me Shpiragun, deri matanë, deri afër Bogovës. E bëj me ngjyrë këta, sa e panë, megjithëse e vajtën letra, po prishën dhe të dhënë, pati dhe shumë letra për këtë punë, tak e marrin e çojnë sallën e progresit dhe të gjithë ata që vinin nga jashtë, në qendra Tirana, të i thoshin do bëjmë këtë rezervuar, do bëjmë këtë rrugë, do bëjmë këtë, pra kishte një diçka konkrete. Masandej dalin me propozimin e. Për të zhvendosur emrin. Dhe Berati që është zmadhuar sot, zgjeruar, është pikërisht është projekti im dhe e ke të shënuar në libër, në botim. Letrat që kanë ardhur për mua që mos zhvendosesh Rema të ngjethet misht. Pse? Dhe këto i dërgonte. Unë bëra projektin që Rema do, do ndërtohet në lumë, instituti, një burrë i vjetër, që është Stavri Naço, ndërton që Rema të ndërtohet me kanj dhe me lule. Mirëpo projekti kaloi nëpërmjet ujrave, ndërmarrjes ujrave, pastaj ndërtoshin, kushdo që ishte. Po. Unë kisha bindur komitetin, për dy vjet rresht, janë mbytur dhe 5 fëmijë të tjerë. 5 fëmijë të tjerë. Ato projekt nuk e pranuan. Po si mbyteshin fëmijët? Sa sa Tani shno, ne aty jemi rritur faktikisht dhe aty i kemi mësuar notin. Kur lahesh aty ishte me kokë. Po. Kur kur e shef nga jashtë, lëvizja e notit duket shumë e thjeshtë se ka dhe një farë pjerrësie. Mirëpo shno, për t'u ngjitur, ka ca vështirësi. Dhe në që po, sepse kishte dhe dhera, ka dhe bar, po ka dhe ndonjë mushkonjë, po ka dhe ndonjë zhapik, dhe dhe, edhe fëmijët edhe tremben, po nuk u ngjite dot, detyrohesh të kalosh ke çikrikët, mos e i ke parë disa çikrikë të mëdhenj. Dhe e, një fëmijë, se që i shfidhshin me kurajën për t'u larë, ku futesh brenda një farë freskie ka, dhe këto fenomene që mbeshin çdo vit dy, dy ishin pak, po mesatari Po jo pse mbytesh ai, çfarë nuk kapësh dot atje? Po nuk kap të rrëshqet edhe Pastaj po në minuta është kjo, duhet të jetë. Po duhet të jetë dikush që ta nxjerrë. Dhe unë kam nxjerrë jo pak se 22 fëmijë të mbytur. Ke nxjerrë, ke nxjerrë. Po. Po sepse ç'ndodh? Këto janë të vërteta. Wow, bravo. Tani ç'është ç'ndodh. Po nuk është se i kam nxjerrë po. Po nuk kam shpëtuar 22 fëmijë, kam nxjerrë të mbytur, jo të shpëtuar, se unë nuk kam qenë aty. Po ç'ndodh? Unë unë them sa ke shpëtuar, jo, jo sa jo, ke nxjerrë kufoma. Unë kam qenë drejtor ndërmarrje dhe nuk shpëtoja fëmijët. Fëmijët vinin grupe shokësh, hidhshin atje mbytshin. Do të thonë ti 22 fëmijë ke nxjerrë të vdekur. I kam po? parë, një minutë lutem, ah, një minutë se po e bën si dramë. Tani jo, ka dramë është 82 fëmijë, dramë është. Janë të mbytura. Po, po. Tani ka dhe një. Për të gjetur fëmijën e mbytur, ne na duhesh vetëm 2 orë se ulnim digën, dhe e gjenim menjëherë. A se do të ulesh niveli. Ulesh niveli i ujit. Mirë, po për të çuar ujin prap, detyroheshim ja 30 veta se fusin njerëz brenda dhe uji që do çohesh nga lumi, nga mbyllja e digës për mbyllje që ndodhshin fatkeqësi do thënë. Ky problem ishte që hapja dhe mbyllja e digës bëhesh me urdhër. Unë propozoj që kjo remë të largohet. Të dërgosh letrat që ka dërguar ky Stavri Naçi, të ngjethet misht. Po pse të ngjethet misht? Si? Po sepse ata shkruanin kështu. Ku e gjetët të bie të deklasuari gjakpirësi popullit që e mbani kryengjinë do mbytet Berati. Më ka çuar deri ke Ramananku, len komitet partisë dhe komitet në degë të Çe ishte Ramananku? Ka qenë përfaqësuesi shtetëror dhe ministër ndërtimi. Ministër, po. Mirëpo unë kisha mbështetjen e rrethit dhe të partisë, kështu që kjo u mbikalua derisa në fund i thamë që kjo ky projekt nuk do bëhet i jeti. Po ose ta bëjmë këto vizatimet bashkë, ose projektin ta bëj vetë, se projekti nuk është i vështirë. Është një arkitekturë zhavori. Qartë, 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 qartë. Dhe ajo u zhvendos, dhe Berati është zhvilluar sot. Po ç'ka bëjnë njerëzit e vegjël? Sot i kanë vënë emrin e rrugës lumit, emrin i Stavri Naços, i cili është autor për mbytjen e pesë fëmijëve dhe letrat që ka dërguar ai po mos zhvendoset rema të ngjethet mish nga tekstet. E kuptova. Tani, ju bëtë këtë projekt për rrugën Berat Kam bërë dhe për Berat Memaliaj. Unë kam trajtuar komplet Beratin, faktikisht me po, që e njihsha si ose po. Jetuar po e njoh përmendsh si nuk mbroje dot projekte në Institutin e Fahredin Hoxhës. Tani pyetja ime është, pse nuk u mor parasysh ky projekt yt? Këta nuk duhet të dinë gjë fare për interesa kombëtare. Këtu pos që i lidhur me grupet, nga kryetar bashkie, ministro, nivelet e tyre që kanë grupet e infrastrukturës, je i paralizuar. E ke fjalën për rrugaçët e rrugëve? Po edhe shteti shqiptar ka li, por rrugaçët ata kanë interesa të bëjnë rrugë të ekzistuese pikë muhabeti. Po më thuaj çfarë rrugë të re kanë bërë këta? Sa minuta me këtë projektin, sa minuta bën Berat Çorovodë? Ore, kjo është rrugë fushore as gjysmë. Po jo, sa sa gjysmë është maksimum me 80 km. Po e ke rrugë fushë 40 km, më jashtë 41, jashtë 39. Po është rrugë fushore më. Foto tjetër. Më fal. Po kështu fushore është dhe rruga Berat Ersek, ashtu Çorovodë Ersek. Çorovodë Ersek. Ndiq rrugën e ndiq atë shtratin e Osumit del në në Ersek. Pa asnjë vepër. Kanionet. Kanionet. Jo. Kanionet janë të mbikaluara sepse ti kalon paralel. Po. Në rrugën të Fushë Druve. Po. Kanionet faktikisht që unë i njoh mirë se kam hyrë disa herë brenda, në pika të caktuara. Ke vajtur atje? Janë një vepër natyrore e këtyre. Ke qenë te 6? Urdhë? Te Ngushtica 6? Te kanionet? Unë këtë emërtim nuk e di. E se është ajo pjesa më e ngushtë. Tani ka një, unë kam hyrë dhe te kanionet e Gradecit. Tani do të pyes për këtë. Tani, Ai lumi, lumi Gradec ose lumi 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 ne e quajmë Guhaku. Banorët e Çorovodës e quajmë Guhaku se është burimi aty. Është pjesë e Vlorës, po kjo është e vërtetë. Po ky lum, më thoni diçka, ka përveç rrugë urës së Kasabashit, se është ura e Kasabashit. S'ka fare asnjë vepër tjetër. S'ka tjetër. Po s'ka, një ai ngjitet edhe del vazhdon deri në Vlushë, shkon sipër. Kjo është bërë dhe hidrocentrali, si unë fitova bonus. Unë e njoh mirë Osumin, po kam lënë. Aty çfarë mund të bëhet aty? Aty çfarë do mund të bëhet? Mund të bëhet vepra arti kështu arkitektonike, po ë po kanioni i Gradecit është më i bukur se është shumë i thyer. Shumë i thyer. Është tmerr se që thyer. Kanë vajtur alpinistët. E unë kanë hyrë ata në 76 kemi hyrë dhe ne kemi dalë në darkë dhe ngecëm brenda. Çfarë thua, ngecët atje? Po kush e nxori? Tmerr, nuk e nuk e imagjinoni kështu. Atje në fakt ke po të shohësh nga brenda, po? të ka dalë dhe mermer. Ka plane të pjerrët, Po? Ka plane të pjerrët, 50, 60 metër, 100 metër, masiv pasi çari, që janë formacione të forta gëlqerore. Ndryshon nga kanionet e Osumit? Besoj janë më të eroduara kanionet e Osumit, po, po. kurse këto janë masiv më i pastër. Janë më të buta këto? Këto janë më të buta, përderisa janë çarë. Ndërsa, ndërsa jo, janë më masive, aty kanë dalë dhe mermere, kam marrë vesh, po ashtu janë formacione të pastra. Mermer në në Me sa të kam dëgjuar që në atë kurriz janë gjetur dhe formacione gurë shumë të mira që e futën familjen mermeri. Tani dua një koment të, të ndërpres se dua një koment, ka bërë një deklaratë ministri i Mbrojtjes Piro Vengu, kemi një rritje të fondit të investimeve për infrastrukturën parandaluese. 18 milionë euro, 8 milionë euro janë të dedikuara, janë në zbatim e sipër. Vazhdojmë të mbështesim pritat lumore përgjatë lumit Shkumbin. Pjesë e mirë e financimit shkon në këtë drejt, në këtë drejtim që të kemi mundësi të parandalojmë rrëshqitje apo dëmtimet nga gërryerjet lumor, lum, lumore në të ardhmen. Pra, lidhet gjithmonë me prishjen e rrugës Librazhd-Përrenjas. Do të thënë dhe ministri i Mbrojtjes thotë po investojmë në pritat lumore në lumin Shkumbin për të parandaluar gërryerjet. Si e komentoni ju këtë? Jo, më duket shumë e drejtë, po po qe se kjo kombinohet dhe me infrastrukturën, sepse korridori Librazhd ose Elbasan Përrenjas është është arterie kryesore. Është një vepër që ka interes. Kjo do t'i shërbente rrugëve. Do t'i shërbente? Po, po. Është shumë mirë, është gjë e mirë. Jo, gjë shumë e mirë, po varet se do të marrësh njerëz si Kiço Goga ose Dhimitër Vogli, që t'i marrë t'i drejtojë këto, të kombinuar, se këtu fillojnë nga momenti që del fondi, fillojnë interesat, sepse kanë goxha lekë këto rrugët si projekt. Okej, për ta mbyllur atë pjesën që po diskutonit, për pjesën e Gradecit aty, aty, ë ju mendoni që rruga Çorovod Gramsh do do jetë ngjitje në Dëvri apo do në tunel? Besoj nuk ka interes. Nuk ka interes. Nuk ka interes në Çorovod Gramsh. Çorovoda ka po, interes. Po, po thatë dhe ju inxhinier s'ka interes, e izoluat atë popull, e shkatërruat atë popull. Atëherë rrugët janë prioritare. Ta të thamë që çdo rrugë ka interes, ai rrugë Drustallash. Rrugët prioritare janë në shtratën Berat Çorovodë, urgjent. Po. Urgjent. Urgjent. Berat Përmet, po në luginë e e Proit Malindit. Lë shton këta ka rrëshqit. Do të thënë Berat Çorovodë Përmet. Çorovodë Përmet. Berat Çorovodë Përmet. 80 km. 80 km. Është shumë e shkurtër. Tjetër. Tjetër, me 50 km ti del 54 km del në Korçë. Jo, del Korçë, jo, del në Ersek. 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 Pastaj lidhesh me Berat, Çorovodë, Ersek. Ky është trekëndëshi që i jep frymarrje Çorovodë. Foto tjetër. Kurse ajo mund të jetë në perspektivë, po nuk ka interes që ti nga 270 që është Çorovoda, që të ngjitesh në kuotën 1150 edhe të zbresh. Tani kjo është një foto e viteve 70. Ku është kjo rruga? Andej Përrenjas? Përrenjas është. Mund të jetë. Jo mund të jetë po Përrenjas. Përrenjas, mund të. Tani ma shpjego, kështu ishin rrugët atëherë. Kjo është asfalt, ë? E para, më lejo të them dhe një të vërtetë. Që? Shqipëria në 45-ën prodhonte 9 milion kilovator. Në 90-ën prodhonte 4.5 miliard. Shqipëria ishte vend 90% analfabet. Kështu që ai sistem monopartiak që bëri ato drama të tjera tjera, ai hodhi ose vazhdoi ato i brezi hodhi themelet e një shteti të ri dhe ngriti një brez të tërë që e shkolloi, arsimtoi dhe hapi këto rrugë se s'kishte rrugë fare. S'kishte rrugë fare. Po mi këtu më bën përshtypje, dy kamion shkëmbehen. Shpejtësia ishte e vogël. Ishte e vogël. I specialistët se shpejtësia është baza e Po pa mbrojtje anësore, pa gjë fare. Kurse mbas viteve 70, në vend që Evropa që bëri të bumin të bëshin përmirësime, tani çka tre, kjo tregon që formacioni i gëlqerorëve, pavarësisht se është eroduar këtu është i, i qëndrueshëm, përveç ndonjë plani rrëshqitës i gurtë e murrizit. Foto tjetër? Jo, i vura këto për të për të thënë që edhe në atë kohë nuk se ka pas si rrjeti rrugor ka qenë skandal tani, flasim. Janë bërë shumë përmirësime dhe. Edhe kjo është në Librazhd. Kujtohet besoj. Më duket se po zbret nga nga brigada e ushtrisë që më duket që kanë bërë, po zbret drejt urës Murrashit. Zbret në Librazhd, ë? Në Librazhd. Në Librazhd. Mund të Ky këtë murin, e mban mend këtë pengesën se është ai shkëmbi i famshëm i asaj i asaj kohe. Rrugë shumë të vështira. Po mirë, një kalim, si si shkëmbeheshin aty? Këto ishin mundësitë. Jo kishe rrugë 7 metra aty, po është shumë e vështirë, do të thotë më ulet shpejtësia. Dhe policia rrugore aty. Këtu unë e kam marrë po. në një revistë këtë. Revistë në në atë kohë. Policia rrugore këtu. Shiko, ë ka një periudhë që është shumë e errët, do të sundimi 500 vjet në la një prapambetje, po është fat i madh që ne jemi pranë dy kulturë, tre kulturave. 100, 100 km jemi nga latinët, nga kultura helene, po edhe nga sllavo-jugorët. Në fund të fundit, ka një pozicion grafik, gjeografik të, të admirueshëm. Nuk i je për shembull, po them në Azerbajxhan. Tani një pyetje kam unë. Përse veprat e periudhës romake vazhdojnë edhe sot mbas 20 shekujsh? Kanë ndërtuar botën. Atëherë po t'jap dhe një postulat tjetër. Kemi një foto, ja, kemi një foto tjetër që janë gjitha rrugët që çojnë në Romë, se pëlqej shumë atë dhe mbi bazën e saj e komentojmë. Ja prekim, presim pak. Ah, nuk e paskam. Okej. Okay. Të gjitha rrugët të çojnë në Romë. Në fakt, të gjitha rrugët të çojnë në Romë? Unë kësaj mund t'i përgjigjem në këtë formë. Po? Atëherë, tre janë kulturat që kanë zhvilluar botën. Atëherë, është kultura latine, është kultura helene, dhe është kultura e lindjes që fillon që nga Kina, që nga po? Persia, etj, etj, të, të gjitha këto janë trajtuar në suprinë e Mesdheut. Po? Qendra e këtij gjithë qarkullimi është pikërisht e dyndjes dhe shkëmbimit të këtyre kulturave ka qenë në Mesdhe. Dhe latinët, faktikisht kanë ndërtuar në çdo vend të botës. Më fal inxhinier. Do thënë, kjo është foto, rruga Egnatia e kalon autobusi Korçë Tiranë. Do thënë, nuk e kishte parashikuar askush që në vitin 2026, 20 shekuj mbasi është ndërtuar kjo rrugë, Ajo, kalon autobusi Korçë Tiranë. Atëherë po të shkosh në pjesën e Xhyrës në Librazhd, po? e sheh 14 metra të gjerë, po? me këtë shtresë kaldëremi që nuk lëviz. Në rregull? Pse në atë kohë rrugët ishin të forta dhe nuk prishin? Po edhe këtu në fakt si skica bën në rregull, trashësia e rrugës që abuzohet dhe shtresat përkatëse. Po ndryshimi është se ata atë që shkruajnë e bëjnë, Ne ato si ligje dhe ato projekte që edhe nuk i bëjmë. E bukur kjo, kjo është foto po, historike. Po faktikisht. Po them vetë Egnatia unë të thash një shembull. Ja, ja, po ja pra ja Egnatia, ja, ja. Ja Egnatia ka vepra të artit të ndërtuara të paprekura. Çfarë veprash ka? Tombino me art. Me art. Plotësisht. I thonë 20 shekuj. Po i bie nga 1250 në një Karl Egnatios, mos gabohem. Po faktikisht unë, duke qenë se më ka pëlqyer kaq shumë, e trashëgova ke fëmijët. Po. Te djali. Po patjetër jo, ça të linte? Ah. Faktikisht jo, është një gjë reale. Do të po do të po të ishe vajt do të Egnatia, kjo është e mbyllur. Po biseduam me gruan edhe vendosëm familjen. Po megjithatë, mua më pëlqen shumë kjo foto. Po e tillë është. Ua, kjo është historike po. Unë po them po të shkosh në Xhyrën që është horizontale. Mbi Librazhd, thua si është e mundur. Po jo, jo. Okej, si është e mundur, po autobusi kalon normalisht. Ua, ua, ua. Aty kanë kaluar karrocat. Kur është ndërtuar? Po shiko, jeta njerëzore do gjej, si thotë, e, në fakt, jo Zweig, po Freudi, që e, do gjej një zgjidhje për të mbijetuar dhe ka pas monopatet, nga monopatet janë përmirësuar derisa kanë arritur deri këtu. Po ndryshimi është që Ne kemi fat madh që jemi pranë Evropës, shumë pranë, shumë ngjitur. Po. Je dhe midis dy deteve. Dhe shtet që nuk ka port në në gjithë Evropën ne jemi. Ky është një krim. Shtet që nuk ka korridor turistik ne jemi. Pse ka ardhur kjo? Kam bindje që ndikimet e, e shteteve kufi, aq sa janë të mira për shkëmbime tregtare, ndikojnë që edhe këtu mos ndërtohen vepra po? rentabël. Tani, një nga ato gjërat e bukura që ti diskuton është edhe ishulli mbi Osum. E kam shumë qejf këtë. Një projekt i uh, inxhinierëve italianë në luftën e dytë botërore, që nuk u bë kurrë dhe që zoti Rama në vitin 2014 mos gaboj e proklamoi në 3D, përsëri nuk është ndërtuar. Ja ky është Do të shtrati i vendi ku do po, do ndërtohet. Ku do të ndërtohet. Po. Tani një pyetje direkte, mund të ndërtohet? Pa asnjë lloj problem. Po të vjen e merr Osumi e ngre zgupthi. Më fal që e para një herë unë te kjo shprehje që ke thënë dy herë shoh dy gjëra. Çfarë shikon? E para një herë shoh një gazetar të ngrohtë, të ëmbël, të komunikueshëm, po një gazetar që herë herë thret greni geni i prejardhjes tënde prepotencës dhe arrogancës së Karpaliut me gjithë e merr Po shoh dy gjëra. Di pse e thash këtë? Kam qenë dëshmitar fëmijë kur ka ardhur Osumi dhe e ngriti gjithë qytetin, e shkatërroi rrugët e qytetit ujësjellësin dhe mbushnim ujë, shkonim në në kanion e mbushnim ujë, se s'kishte ujë qyteti më. Gati zgjati një 20 ditë, një muaj fare. Dhe kur mendoj një ishull aty në Osum, them kur të vijë ai Osumi me ata gurët që vinte me gurë, gjithë peshqit ngordhën nga gurët. Tani, faktikisht lumenjtë kur sjellin prurë janë shumë të trembshëm, të frikshëm. Po pra. Unë faktikisht e njoh Osumin që nga fëmijë dhe e kam studiuar me rrënjë. Po e ke, dhe këto këto e njeh që nga ty ti në Berat. Tani ka një gjë, pamjet që keni parë ju atje që bashkohen përrenjtë, qoftë guakët, qoftë rrjedhjet kryesore të të Osumit, ka pas intensitet të rrjedhjes ashtu janë. Dhe ka pjerrësi të madhe, bien shkëmbenj, trungje, ata të godasin dhe të fshijnë gjithçka. Gurë të mëdhenj. Tani ç'ndodh? Këtu në këtë zonë ka një pjerrësi të caktuar që nuk është e Çorovozës në kuotën 270. Pjerrësi, lumi ka të caktuar. Ky do fut, ky do futet në një shtrat shtrat betoni. Është dhe shtrati i seleksionuar këtu, në atë ku është bërë studimi, se kjo është pamje e shkëputur. Studimi është kapitullën poshtë. Do thënë, ka një shtrat të përcaktuar. Dhe unë po ju them koncepti është shumë hidroteknik. Juve keni një sipërfaqe 50 hektar. Për të kalimin e rrjedhjes së ujit një herë në 100 vjet, këtu duhet një shtrat jo më shumë që do kapi 20 hektar. 30 janë tua si krejt drejtues bashkie. Ky është koncepti. Italianët e kanë konceptuar shumë drejt, po nuk e bën se i mungonin të dhënat hidrologjike. Në periudhën e Enver Hoxhës, ajo S'kishte lindur atëherë as Ngjeqari. Po jo, jo, po s'ke lindur Akademia e Shkencave dhe Hidrologjia Shqiptare se e ka përcaktuar prurjen. Po? Mirëpo, këto studimet... Kush ia ktheu Ramës si projekt? Kush e, sabo, e sabotoi hidrotekniku që është atje. I tij, grupi i tij, po. Ça thua? E ka sabotuar. Rama e kishte me shumë qejf. Rama është novator. Po Unë nuk kam asnjë lidhje. Po e përkëdhel kryeministri. Jo. Rama është novator, po t'jap dy shembuj. Ishullin e Osumit e ka sabotuar kryetari i bashkisë ekzistuese. Me emrin Fadil Nasumi, që nuk kishte kurajo që t'i thojë që ore zotëri, ka një studim... Jo, për që korrekt, se kemi këtu Fadilin. Jo, më fal, në rregull. Pra, pra se, se po ta kishim këtu, duhet të korrekt. Ai nuk ka kurajon, t'i thoshte ore, ka dhe një studim për Osumin. Po jo. Është një burrë i mirë, i shtruar, të gjitha, po, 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 por sheh punën e tij, po nuk do t'i hyjë këtyre zavallëve. Jo, po pse ka pushteti lokal, atë e bën, atë e bën ministria. Shiko, ka pushteti lokal në një, në një jo, vepër të tillë? Jo, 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 jo. Juve, në dhe në kohën e Enverit ka qenë kjo. Qeveritë japin kompetenca të jashtëzakonshme drejtuesit, drejtuesve dhe bashkive për të prezantuar projekte që i interesojnë vendit. Kjo është dhe kjo mua më ka mbajtur 15 vjet në krye të të ndërmarrjes. Nuk të lë njeri 15 vjet drejtor. Kryeinxhinier i ndërmarrjes, drejtor kanë ndërruar 5-6, se ishin partiak ata. Po mirë, nga 97 që erdhën në Tiranë, çfarë keni punuar? Unë në fakt u mora ca kohë me aktivitet privat dhe pastaj thash mos i biem qafë këtyre të rrugëve, po. zbulova një korridor që i shërben vendit po. dhe unë kam pas një koncept të fiksuar që që drejtuesit e shtetit për interesat e vendit, për interesat e vendit nuk merren shumë me problemet e partive. Kjo nuk ishte e vërtetë. Dhe zbulova një korridor, një rrugë të re, Vaqarr Baldush Papër, po. i bëra projektin, bëra luftë, Berisha tha kur të vi unë në krye të pushtetit do të jap koncesionin, ma dhanë koncesionin. Kur morët gjithë dokumentet, filloi sherri. Po? Filloi konflikti. Më dorëzoi koncesionin, unë i thash jo. Nuk u ndërtua? Jo. Dhe atëherë ç'bënë, këta ndërtuan po të njëjtin rrugë bën Tiranë Elbasan me dy tunele me 600 milion lek, 600 milion euro. Po? E mbaj mend. Mu mbeti projekti në dorë. Dhe nuk u bë. Po përveç sa e keqja më e madhe është Po? Si papri. Dhe atje ku del autostrada, të dy bashkohen në në Cërrik. Po. po. 2 km Cërrik. Dhe prej aty, po? prej aty shkohet Cërrik, Kuçovë, Berat Memaliaj janë në një vijë të drejtë. Pse i quan Cërrikun ti si Po është si qendër e gravitetit të, të infrastrukturës, nuk është e Më vjen. Vërtet, ë? Po, Cërriku. Po, unë kam bërë dhe një artikull. Do të ti je duke thënë, lëre artikullin, të lutem. Sami Frashëri pse e zgjodhi këtë? Jo, jo, ti je duke thënë që të gjitha rrugët të çojnë Cërrik? Po faktikisht në Elbasan Cërrik një janë, po në Cërriku është qendra. Qendra e Cërrikut, të gjitha rrugët në Shqipëri të çojnë Cërrik. Jo, ç'është ndodh. Këta qendër graviteti duhet të kthejnë këtë Rrogozhinën dhe një gostë aty më duket. Apo jo, po. sa ti. Faktikisht rrugët janë kthyer në Rrogozhinë, sepse agai i Rrogozhinës pagoi turqit dhe bëri urën atë në 1780. Dhe rrugët i vijnë vërdall që vijnë Rrogozhinë. Në rregull? Po Berati e ka 60 km, ka në një vijë drejt Elbasanin, ç'punë ka me me Rrogozhinën. Ose më fal, ju jeni në Vlorë. A jeni në Vlorë? Në rregull? Po ç'punë ke ti të shkosh të Fier, të shkosh në Lushnjë, të shkosh në Rrogozhinë, ti hyp, ti nga Vlora, buzë, buzë korridor, buzë detit, ti del te, te Durrës. Jo më del këtu ke kjo Mali Robit. Është bërë projekti komplet, po, po, po. Ah, Ky është korridori. Është projekti. Është projekti komplet i korridorit turistik. Korridor, korridori po, blu. Korridori blu. Po jo, më korridori blu e ka shpikur ky, e ka shpikur Beogradi o Athina. Ore zotëri, ç'korridor blu? Do ju thoni nga Vlora, është projekti që të kalojë në breg të detit dhe del në Kavajë. Atëherë ka mundësi? Po. Korridori i bregdetit shqiptar, Delta e Bunës, Vlorë, është i vetmi bregdet ranor në të gjithë Mesdheun, or zotëri. Është i vetmi korridor që bregdet që nuk, që nuk ka korridor turistik. Unë e kam ndarë në tre lote, në rregull. Loti i parë është ose pjesa e parë, segmenti i parë është Delta e Bunës, buzë mbi gjithmonë buzë detit. Ë deri në Porto Romano. Nga Porto Romano ke Mali i Robit është kushinet, ti shko ku duash. Kurse në Malin e Robit ti ju shkoni në Kavajë, unë po hyj këtu po dal në Vlorë. Ç'punë kam unë me Rrogozhinën? Po ç'punë kam? Pastaj, po pse Mehdi Frashëri pastaj e bëri Belshin? Urdhëro, një minutë. Atëherë jemi në Vlorë. Nga Vlora në Orikum është kushinetë e ndërmjetme. Në në Orikum unë ngjitem në fushën e Ravenës, në kuotën 200, në rregull? Zbres edhe deri në Sarandë, unë shkoj në buzë detit. Është i vetmi po, korridor. Si kanë bërë këto se po më çudit. Ne kemi bërë dhe një kërkesë. Që? Unë me inxhinier Petraq Kokën i bëmë një kërkesë me planimetri, thamë ore, ne bëmë një provë për autostradën e Baldushut, tha na sabotuan. Meqë erdhe ti në fuqi, na jep vetëm të drejtën për ndërtuar rrugën sipas kërkesës tuaj nga Vlora deri në Sarandë. Projekt të rregullt, me AutoCAD me të gjitha, nuk duan të dinë gjë fare, as japin fare. Tani, Shiko, juve vini këtu, ju keni këtu një, një emision edhe mund të dëgjojnë, në rregull apo jo? Po i çik të shënosh interesat e këtyre, menjëherë pastaj do të lini problem. Mua. Dhe këta nuk duan. Po ty, po, po kush, mua, po të cënosh interesat. Bukur kjo. Këta do dhe, po juve më fal se po fola me kjo arrogancë. Po ju pari, s'pyes kështu. Deri në farë mase. Deri në farë mase, a? Po ju jeni mirë, po ju jeni mirë, sepse faktikisht berasit janë dhe më të butë, pa forcë, pa individualitet. Është mirë që është përzier se Berati e Skrapari nuk kanë më dallim fakt, janë përzier jo, historikisht. Gjyshen e kam nga Berati, unë gjyshen nga babi. Më ke thënë e kam babi e kam nga e kam nga Berati unë, kështu që kam Nuk e di, po unë jam rritur në lagjen Çlirim. Kam edhe damar, kam në gene kam edhe nga Berati unë, po. Me një dhe Skrapalin kam shumë kuraja civile, guzim moral. Më të madhen e kanë vlonjatët, apo jo? Ata janë kulmi. Patjetër, patjetër. Për tre kryebashkiakë dhanë në dorëheqjen. Kështu që ë shteti shqiptar nuk heq dorë nga rrugët që kanë interes, nga lekët e popullit. Kjo është baza. Ë tani një pyetje kam, ë se jemi drejt fundit. Inxhinier, inxhinierët e rinj si janë? Janë cilësor? Kush? Inxhinierët e rinj, që të diplomuarit e rinj. Teorikisht janë në rregull. Do thënë, të mbarosh jashtë, pa nuk nuk arsimuar kot pa do thënë janë me goxha kulturë, por është një kusht për të drejtuar një aktivitet. Nuk mendon, nuk meriton vetëm aftësia mendore, po duhet dhe eksperienca profesionale. Ju në fakt e keni filluar këto gazetar nga i nga më i thjeshti apo jo? Ju personalisht. Po sigurisht. Dhe ju e bëni diferencën midis gazetarit dikurshëm edhe. Moderatorët që jeni këtu, Qafoku, apo kam gabim? Tani shno, këta historia kalamajve në shtetin shqiptar ka filluar një kohën e Ismail Qemalit që merret ata nga 20 vjeç, se ai ishte i detyruar. Po kështu edhe Zogu, edhe shoku Enver, edhe këta në qeveri marrin njerëz partie që janë studenta të mirë, që s'kan punuar fare në terren faktikisht. Po universiteti ynë si i nxjerr inxhinierët dhe veçanërisht ato të rrugëve dhe të gjeologjisë? Tani aktualisht nuk jam në gjendje në këtë në këtë universitet shtetëror, po ajo që di për Polisin, për shembull. Polsi është specializuar në dy drejtime. Polis. Po, në planifikim, po? në arkitekturë, tani ka futur dhe inxhinierin. Megjithatë, ajo që unë kuptoj që jep mësim, është shkolla për ata që do. Po atje nuk të jep njeri kota, nuk, në Polis nuk të jep njeri kota, nuk ndërhyn njeri fare. Ton, mendoj që i ka arritur goxha nivelin e po shkolla faktikisht nuk mbaron vetëm në fakultet. Shkolla dhe për atë që do se unë jam marrë, mua më lanë të lirë dhe jepja vetëm çesh një projekt dhe po themi një rast konkret për Sarandën. A mund t'ja them? Patjetër. Është një parti tani Adriatik Llapaj. Në rregull? Po. Dhe vetëm Sarandë. Shqipëria bëhet. Urdhë? Shqipëria bëhet. Shqipëria bëhet. Dhe i përkushtuar, vetëm Sarandë, thotë unë kur të vi do bëj rrugën nga Saranda në korridorin blu për të dalë në Shkodër. Po. Një një kohë. Ju keni qenë në Sarandë? Po patjetër. Keni shkuar këtej nga varrezat? Po s'vete njeri këtej. Atëre, ë po të shkosh nga Saranda, të kalosh te varrezat, vazhdo rrugën te Kepi Qefalit, që është një vend shumë i bukur. Ajo Kakomeja s'është gjë fare, del për 22 km del në del në në, në Borsh. Një kohë këta që kalojnë në qafën e Muzinës që e ka bërë Ahmet Ejup Pasha në 1883. Do dosh qafën e Muzinës, këtu në qafën e Gjashtës, është në kuotën 127, në rregull? Po. Do kalosh në Shën Vasia dhe mbrapa kot së koti. Pra në vend që ky të dali me një program, bile ne i thamë, po kemi program, nuk hap njeri, nuk hap njeri telefonin, që dali me një program konkret, lekët e korridorit turistik i garantuar. Kujt i drejtohesh? Tjetër po themi rast konkret. Dhe me një deputet në parlament do ta bëhet rrugën e. Ajo është tjetër gjë, unë po them të ketë një program, po është tjetër gjë. Ai një deputet ka. Po, një. Dhe problemi tjetër. Bëhet, po. Nuk bëhet me një deputet rruga. Po fal një rast tjetër. Syri i Kaltër është kuotën 182. Rregull? 82 ti thonë 182 metra nivelin e detit. Nivelin e detit. Ai që merr ujë për atë hidrocentrale është në kuotën 165. Në qoftë se do marrësh një tub, një tub plastike dhe ta vendosësh nga 160, 170, s'ka problem. E ta biesh buzë rrugës në, në që vjen për Sarandë, ky tubacion me rrjedhje të lirë, nuk del në kuotën 127, që është Qafë Gjashta, po del në kuotën 135. 70-80% e Sarandës merr ujë me rrjedhje të lirë. Rregull wow. Sot e merr derdhet në lumë, ngrihet me ngritje mekanike. Dhe ç'bëra unë që futem në polis? Unë nuk merresha fare do me këto, kush do ka 5-6, në qoftë se vetëm mos bëni zhurmë, kush bën projekt dhe do notë të mirë, do të bësh një projekt plot. Dhe një sarandot i jap këtë. Ti nuk e pun këtu, i merr të dhëna se si furnizohet Saranda, një të llogaritë tubë, një të bë, ai ka bërë një projekt shumë të mirë. Pra Shqipëria i ka të gjithë burimet natyrore, që një pjesë unë i njoh, dhe ka dhe njerëz të mirë që ka nevojë që të futen në sensin praktik të aplikimit të kulturës tyre. Në qoftë se, dhe jemi në mbyllje, në qoftë se kryeministri Edi Rama do të thoshte në këto momente, inxhinier, të lutem më jep një këshillë për situatën që kam unë të rrugëve, çfarë do i thoshit? E para njëherë, si edhe përmbytja dhe rrugët, nuk rregullohen thjesht me një këshillë. Në rregull? Për këto hartohet një program që duhet të vazhdohet. Që nga projekti. Për shembull, projekti që do bëhet do kalonte tre shkallë teknike. Dhe për çdo zonë rrëshqitëse do ketë një specifik të veçantë. Dhe lufta që bëni ju si media, bën që këto mangësi në fakt të përmirësohen. Sepse këto kanë një pafundësi problemesh, që ai SPAK-u jo me 80 veta sa ka, po, po të ketë 800 veta nuk ja del dot tyre. Se këtu ka, e thatë dhe juve, që ka një kompleks problemesh vazhdim të kjo rrëshqitja, edhe njerëzore, edhe projektuese, po dhe orientuese dhe kontrolli që një institucion gjykues nuk i, i gjen dot menjëherë. Po këtu nuk ka strategji, kjo është e keqja. Inxhinier, Janë vjedhur shumë lekë nga ndërtimi i rrugëve në Shqipëri. Nuk vidhet në Shqipëri, vjedh populli. Në në Kush vjedh? Në sho. Populli merr gjëra të vogla ose vjedh te rrugët, te rrugët grabitet or mi. E grabitet, nuk vidhet. Po, A pa se se për pak dhe shumë çudita të shmëra jo. automati thash, tani thotë nuk vidhet. Domethënë te rrugët nuk vidhet, po, po grabitet. Po, patjetër. Abuzime të mëdha. Pa hesap. Edhe kjo situata e thatësirës krijoi krijoi gjëra dhe idetë që edhe një të vërtetë tjetër. Po pse baza e gjithë qeverive kush është shqiptarët, kush janë rrugët? Që i mbajnë pushtet, ë? Rrugët, portet edhe doganat. Dhe kjo vazhdon. Me ndarjen e pushteteve, atë do ta theksoj këtë. Tani po ndahet pushteti nga drejtësia. Menjëherë mbas ndarjes saj që të bien kompetencat e kryeministrit ose drejtuesit, do fillojë dhe menjëherë. Një ministër nuk i bën dot me këto gjëra. Do ndaj projektin, kontrollin e projektit, kontrollin e zbatimit, dhe lekët të shkojnë të paktën 90-95% në vendin e caktuar, në objektin e caktuar. Si e vlerësoni punën e Ministres së Infrastrukturës, Belinda Balluku? Po më fal çik. Po ajo po ç'punë ka me infrastrukturën, kjo historia që ne vëmë njerëz partinë, këto aktivitete infrastrukture është teknik profesional. Është njësoj që në vend të në të moderator të marrë një një specialiteti që nuk merr vesh fare. Dhe ju tha tre postulate të cilët ose aksioma të drejtimit të, të mënyrë të komunikuarit që ju i zbatoni mos 100%, 90% se dhe ju dhe një tërheq emocione në një ose ndjenja. Po ç'punë ç'punë ka? Po ç'punë këta që vënë njerëz që janë po ç'punë ka ajo me infrastrukturë? Jam thuaj ti, ça problemi do trajtojë ajo, më thuaj. Thonë këta që ajo do pyesi specialistët. Edhe specialistët janë po njerëz partie. Të moment, po mendimi im është që në gjithë to, mirë atëherë pse vën ministër drejtësie një jurist? Po marrin tjetër, njerëz partie, njerëz përkushtojnë patronazhist. Ose kush është ndryshimi midis balileve? Kopit. Pasur dhe ministër drejtësie që nuk është jurist, e di këtë besoj. Po të jetë një profesion të përafërt. Po që përafërt ka qenë dhe mjek, për shembull. Po kjo. Ju e dini këtë që ministri drejtësie ka qenë mjek? Nuk e nuk e mbaj. Nuk e di fare këtë? Jo, nuk e di. Po, mund të trim me flet, mundet. Po ai s'do ta pranonte këtë. Atëre, këta duan që, atëre baza janë lekët e popullit dhe bëjnë këto shpërdorime që ndodhin. Dhe e keqja më e madhe e kësaj rrëshqitje, është se kjo jo mund të haja 1 milion, 2 milion, 1 milion lekë po herë. Okej. Ta mbyllim me këtë thënien tënde, me këtë thënien tënde lapidar, te rrugët nuk vidhet po grabitet? Po tani faktikisht ë ndoshta nuk e thash në mënyrë përvetësohet do të them. Mos e kthe më se e the, e the. Faktikisht e the dhe ngjiti mirë. Janë abuzimet më të mëdha që bëhen janë pikërisht te infrastruktura. Inxhinier. Po ti ke dhe një gjë tjetër të unë. Që? Ti po ndërtohet një port, që quhet Porto Romano. Po? Atje nuk ndërtohet port. Po çfarë ndërtohet? Nuk ndërtohet port. Sabotohet pikërisht ky korridor i tretë. Në Porto Romano nuk ndërtohet port. Uh... Dhe ai që po ndërtohet do bëhet më i vogël se i porti i Durrësit. Trajto si problem dhe ngri në çdo emision. Ndalni ndërtimin në Porto Romano. Tjetër. Ti ke dëgjuar për një ligj koncesionesh, një ligj partneriteti? Ligj partneriteti ka filluar që në kohën e luftës së dytë botërore që Amerika nuk lidhesh dot me privatët. Edhe bën një kompromis ata dhe e kanë bërë këtë ligj. Po ligj partneriteti që juve e shpalleni investitor strategjik me kontrata premtimi. Ju premtoni që unë do investoj 2 miliard dollar. Rregull apo? Në moment që unë kur bindem si qeveri, ty të shpall strategjik, të fal pronën. E kuptova. Kjo është jashtë çdo lloji. Okej, inxhinier, të falenderoj për bisedën këtu në Dekalog. Nuk e di se që unë vendosa që kur të vi këtu, të flas më qetë, më kuptueshëm, por herë herë edhe prisha sepse Ne nuk zbatojmë jo, jo, atë që thoni jo. Jo, jo, ishin shumë të vlefshme ato që thatë, dhe ju mbeteni një aset në në inxhinierinë në tërësi, jo vetëm hidro ku ju jeni specializuar, por edhe të rrugëve dhe të dhe të tjera. Faleminderit. Të faleminderit për mikpritjen dhe ngrohtësinë. Edhe merr një vendim çfarë rruge do ndërtosh. Fol për këtë rrugën Berat Çorovodë. Kur të dali ky Çfarë thënë për Kur dali tron, kur dali s'kam thënë. Është bërë projekti nga inxhinieri, është bërë nga Andrea Lako, ky do kërkojë tjetër. Këta të bashkëve do gjejnë tjetër, se këtu fillojnë filmat. Të nderuar teleshikues, ky ishte emisioni për sot, publicitet nga unë Len Qafoku, mirupafshim. Për herë të parë në Shqipëri dhe Evropë, përmes aplikacionit iRea, zhvilluar nga Akinvest, mund të dërgoni para me MoneyGram në të gjithë botën, direkt nga telefoni juaj. Dhe kjo do të kushtojë sa gjysmën e komisionit që do të paguanit nëse ju do të shkonit në çdo sportel. Mjafton të shkarkoni aplikacionin EREA për Android dhe iPhone, të regjistroheni si klient dhe menjëherë të dërgoni para në të gjithë botën, me MoneyGram vetëm me gjysmën e komisionit. Bëj zgjedhjen e zgjuar, dërgo para me MoneyGram në aplikacionin EREA.